Të ardhurat e dërguara nga fëmijët në emigracion i investojnë në pemtari, por mundi 13 viteve ka shkuar dëm. Preng preqin nga fshati Spitën i Lezhës, tregon për report të vësë në vitin 2009, ka mbjell 2000 rënjullin, por kur priset të shtoj prodhimi, ullin të preken nga sëmundja që ka shkatëruar 300 rënj. Fermeri 82 vjeçar tregon se spërkatja me plerat kimike nuk ka dhënë rezultate, ndaj kërkon kompensim nga Ministria e Bujqësisë. Edhe i lashit, s'ka në bëj efekt. Unë bëj 5 spërkatje në vitit. Absolut, nuk kam pasur asnjë ndryshimi. Dëmtuat për aktën, mbi 300 rënj, se nuk ekzistojnë fare, që janë trungjet. Kurse e kështu si problem, as 50% nuk i marr. Unë kërkoj nga shteti, në vendor, në një muje. Ullit janë prekur nga kjo sëmundje shkatruese në disa fshatra të Lezhës. Ullaj është me fjallë zera, na ka shumë zera në tona drejtimit, dhe tënë shpenzimit që kina bo, na kanë hitë këtë. Edhe nuk ja dim kësa sëmundje që shatë të bojmë, se na po bojmë me na thënë ato që shesin i lashe ato, që merë në kiti lashe ja u hekë, edhe po, na kina shku e thotë preti dizhi, shatë të bojmë na, ti preti i djetë, kërkujmë që të merë shteti me këtë punë, të vjetë i shofi. Specialisti i Autoritetit të Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve në Lezhë, Pash Kalili, thotë se bakteri i rrezikshëm që quhet kancer i degëve të ullirit nuk mund të luftohet kimikisht. Prek rreth 20 hektar në fshatin Spitën, në fshatin Plan, kryesisht në zonën kodrinore. Pemë të ullirit, fare gradualisht, nuk ka luftim kimik. Kimi kontaktove dhe me të ministrisë, nuk për momentin, nuk të kanë zgjidhje. Sipas të dhënave zyrtare në fshatrat e Lezhës, janë prekur nga sëmundja mbi 20 hektar plantacione me ullinj, duke dëmtuar ekonomitë familjare.